Përshëndetje YouTubersa, si jeni? Besoj se gjithë po shohim pushimet e verës dhe nga ndonjëherë videot e mesofales mund të duken sikur nuk janë të përshtatshme për këtë periudhë. Megjithatë, ne do vazhdojmë të krijojmë video në mënyrë që të mundet të mësoni gjëra të reja akoma dhe kur jeni me pushime. Keni dëgjuar ndonjëherë për Google Drive dhe a e përdorni atë? Shumica mund të kenë dëgjuar dhe mund të jenë duke e përdorur Google Drive. Por në këtë video sot unë do shpjegoj të gjitha gjërat që ne mund të bëjmë me Google Drive dhe gjitha funksionalitetet që Google Drive ka, në mënyrë që të mund të organizojmë më mirë të gjithë dokumentat që ne përdorim dhe që ndajmë me të tjerët, dhe gjithashtu të punojmë njëkohësisht në projekte të ndryshme. Unë do t'i bëj share screen kompjuterit dhe mund të vini me mua dhe të ndërtojmë së bashku një Google Drive funksional për secilin, pavarësisht profesionit që mund të keni. Futemi në Gmail dhe shkojmë tek Drive. Zakonisht ndryshon URL-ja dhe bëhet drive.google.com. Kemi My Drive, ku dalin të gjithë folderet që ne kemi hapur, për momentin kemi vetëm mesofales. Dalin tek Shared with me dokumentat që të tjerët kanë ndarë me ne, dhe ne mund punojmë bashkë me ta tek një dokumenta. Recent ose të fundit dalin të gjithë dokumentat që ne kemi hapur së fundmi. Stared dokumentat që ne mund të zgjedhim ti bëjmë ndrysh, ti mbajmë flekt dhe trash koshi. Tregon edhe se sa giga kemi. 15 giga për të përdorur. Shkojmë tek settings. Tregon llojin e memorisë dhe të mundsin për blerje të re. Të thotë që të konvertosh të gjithë dokumentat në Google Docs dhe ne bëjmë tik pasi na intereson. Mund të zgjedhim gjuhën dhe gjithashtu mund të zgjedhim të punojmë offline me Google Drive. Për ta bërë këtë, ne nevojitet të instalojmë një plugin që e kemi shpjeguar tek një nga videot e mëparshme dhe gjeni linkun në të djathtën tuaj. Google Docs offline nuk mund të instalohet në incognito, por mund të bëni një shikim të shpejt të featuresave që ka tek videoja e kaluar dhe ta instaloni më pas atë në Gmailin tuaj për ta patur për të punuar offline. Notifications ose njoftimet. Nëse jeni lidhur me Slack, mund të zgjidhni që të dalin notification, siç e keni parë të videot e mëparshme, ne kemi Slack pasi kemi bërë një video dhe kemi lidhur Slack me mosinfalas@gmail.com. Dhe Manage Apps ose menaxhoni aplikacionet, dalin të gjitha aplikacionet që Google-i i ka të lidhura me Drive-in. Siç janë Google Docs, Google Apps Script, Google Drawings, Google Earth e kështu e me radhë. Te Google Jamboard është sikur të kemi një whiteboard dhe punojmë aty me ekipin. Dhe kemi edhe Slack, i cili është i lidhur me Google Drive pasi ne kemi instaluar Drive-in tek Slack që hapëm për mosinfalas@gmail.com. Për këtë informacion, juftojmë të ndiqni sërish videon që kemi bërë më parë, që e gjeni në dritaren e kompjuterit tuaj në anën e djathtë sipër. Historia e punës. Mund të shohim duke klikuar një dokument apo një folder se si ka qenë historiku i këtij dokumenti apo këtij folderi në Drive, pra kush ka punuar me të, kur është hapur, kur është ndryshuar, të gjitha të dhënat e nevojshme dhe aktivitetin që është bërë me këtë dokument apo me këtë folder. Gjithashtu, mund të ndryshojmë mënyrën se si shfaqen dokumentat tanë brenda Drive-it, si list apo si thumbnail. Këtë kemi përmbar. Dhe shkojmë te Google Add-ons. Google Kalendar është një nga add-ons që është i lidhur direkt me Google Drive dhe na jep mundësinë që të mund të hapim kalendarin për të bërë shënime në këtë kalendar, për të marrë notification apo dhe për të lënë disa notes ose shënime të caktuara në ditë më të në ditë që do të vinë për evente. Nëse duam të krijojmë një event, ajo që mund të bëjmë është shkojmë tek Create New Event. Vendosim një titull për këtë eventin. Kështu krijohen dhe festat. Për shembull, ju mund të
krijojnë kështu dhe festat e punës ose festat që janë kombëtare për t'i parë për ditët tuaja të pushimit. Zgjidhni me kë doni të ndani këtë event dhe fusni adresën e emailit, vendos një location, për shembull në Tiranë, dhe jepet mundësia që gjithashtu të bëni join with Google Meets, pra të bëni një takim në këtë event. Dhe të kopjoni linkun në Google Meets, ta shtoni atë si subject ose si body copy, pra trupin e një emaili, edhe më pas personi që merr njoftimin për eventin njoftohet dhe për Google Meets link. Pra mund bëni të takime përmes kalendarit tuaj. Kalendarin mund të shikoni në bazë ditore, në bazë javore, në bazë mujore. Google Keep është një add-on shumë mirë, i cili funksionon në Android, në iPhone, në web dhe si extension në Chrome. Ne nuk kemi punuar, kështu që do fillojmë të punojmë. Është më shumë për të mbajtur shënime. Pra, nëse ka gjëra që nuk i mbajmë mend dhe duam t'i rikthehemi dhe t'i rikujtojmë për gjatë kohës që ne punojmë, mund t'i shënojmë në Google Keep. Për shembull, regjistrimi një video të re e të tjera. Në momentin që mbarojmë, mund të shtojmë një notë tjetër ose mund të zgjedhim që tek një ditë notë të shtojmë tekst. Pasi mund të jetë e njëjta vlerësi e punës. Mund ta fshijm, ta bëjmë në arkiv, ta bëjmë pin ose ta hapim në Google Keep këtë notë për të parë funksionet e tjera që dalin përmes Google Keep. URL-ja gjithashtu ndryshohet dhe bëhet keep.google.com. Mund të zgjedhim që për këtë notë të caktuar ne të na vi një reminder nga Google-i. Mund të zgjedhim që këtë notë ta ndajmë diku tjetër dhe të vendosim aty adresën e Gmail-it dhe kështu njëti shënim ndahet me gjithë 2 ose 3 personave. Kjo është shumë e mirë edhe kur bëhet pazari në shtëpi për shembull, që blendi disa gjëra dhe pastaj dikush tjetër disa gjëra të tjera. Mund të ndryshojmë ngjyrën, mund të vendosim një foto. Dhe gjithashtu mund të bëjmë akoma dhe më shumë, siç kur duket edhe në pamjen tonë, unë pushtoj një vizatim. Dhe po vendosim si tip firme, për të parë që edhe mund të vendosim gjithashtu edhe tekst, edhe shkrim me dorë tek shënimet tona, nëse nuk kemi mundësi të shkruajmë me tastierë për shembull. Dhe kështu të duket shënimi ynë, i cili mund të bëhet akoma i komplikuar dhe ruhet tek Google Keep. Ku shohim shënimet, reminderet në njoftuesit, shtojmë tag ose label, pra shënjues për notet caktuara dhe kemi të koshin. Google Notes është një tjetër mundësi për të përdorur të dhënat për të ruajtur dhe për të kujtuar për dhënat caktuara që ne duhet punojmë me to më vonë. Por ndryshe nga Notes, është ndarë më shumë në task, pra në punë të vogla, të cilat në momentin që ti shkruan, jepet mundësia që këto ti bësh tik për të treguar që ke përfunduar me to. Dhe ke punët aktive dhe punët që ke përfunduar të shënuara në My Tasks. Çdo task mund të editohet, mund t'i vendoset një afat kohor, mund të bëhet një shpjegim se çfarë duhet bërë, dhe gjithashtu mund të shtohen detyra të tjera që janë të futura brenda së njëjtës detyre. Edhe te Google Task ne njoftohemi për në mënyrë të përsëritur apo në mënyrë një herë të vetme, nëse kemi harruar, njoftohemi për të mbaruar këtë detyrë. Pra i lëmë një afat vetes që na vi notification dhe njoftohemi për të. Tani unë përsoj disa detyrat tjera brenda detyrës shiko kalendarin. Dhe në momentin që unë mbaroj të gjithë detyrën e madhe, gjitha detyrat e vogla mbarojnë ose e kundërta, bëj nga një detyrat e vogla derisa të përfundoj dhe më pas detyra kryesore dhe e madhe. Dhe në momentin që ne përfundojmë, shohim që të completed na dalin gjitha taset që ne kemi përfunduar. Ka mundësi për të shtuar add-ons të tjerë. Mjafton të shtypim plusin dhe dalin shumë opsione të cilat mund të shtohen për Google-in për të përdorur ndërkohë që ne punojmë. Siç është downloadimi më njëherëshëm i dokumentave për shembull apo nënshkrimi i dokumentave në mënyrë elektronike apo Grammarly, e cila mund të jetë nevojshme për të bërë korrigjime. Ka të gjithë add-onsat për çdo fushë të caktuar. Kështu që mund të navigoni dhe mund të shikoni vetë dhe shtoni disa prej tyre nëse janë të lidhura me profesionin tuaj. Si punohet me Google Drive? Është shumë e thjeshtë, kemi mundësinë të bëjmë një folder, ku hapim një folder të ri, sikur ta hapim në kompjuter.
Këti folderi mund të ndryshojmë ngjyrën. Këti folderi mund të ndryshojmë, mund të bëjmë rename, mund të kërkojmë brenda ti. Dhe gjithashtu, mund të bëjmë share me të tjerët. Më anë të dy mënyrave, si që është me bë share me një email të ri, apo me marrë një link që e gjeneron vetë folderi për të quar të dikush tjetër. Dhe brenda folderit mund të fokusim dokumentat të ndryshëm, si që janë Google Docs, për shembull. Që është formati Word i Google-it, i cili editohet online me një ose më shumë persona. Në momentin që ne i bëjmë share këtë dokumenti, shumë veta mund të futen dhe punojnë, dhe puna e tyre dallohet me ngjyra të ndryshme. Gjithashtu, kemi mundësinë për të bërë komente dhe për të patur një chat ndërkohë që punojmë. Ka të njëjtat karakteristika si Google, dhe thjesht do ju shpjegoj se si mundet ta downloadojmë. Shkojmë në file, download dhe downloadojmë në formatet e më poshtme. Nëse duam ta bëjmë share, duhet fillimisht të japim një emër. Dhe më pas të shtojmë adresën e emailit të personit me cilët duam të ndajmë këtë dokument. Ose të kopjojmë linkun dhe kushdo që ka linkun mund të editoj dokumentin. Nëse nuk e dimi emailin e dikujt tjetër, apo nëse nuk kanë Gmail. Google Sheets është pak a shumë e njëjta gjë siç Exceli, por në formatin online. Edhe me Google Sheets, besoj se po të punohet, mund të kuptohet, është pak a shumë e njëjta logjik, do shpjegojmë vetëm se si downloadohet, file download, dhe njëkohësisht kemi opsionin për të punuar offline. Dhe Google Sheets ose Google Spreadsheet mund të hapim një spreadsheet të mëparshëm ose të punojmë një të ri dhe ta bëjmë atë share me dikë tjetër. Google Slides i ngjan pak a shumë PowerPointit që ne punojmë në Windows ose Keynote-it kur punojmë në Mac. Por ndryshe nga të dy këta, nuk është një program i cili aksesohet offline, është një program i cili aksesohet online dhe ti mund të punosh me një ekip të tërë për të bërë një PowerPoint. Mund të zgjedhësh temë të caktuar, mund të ndryshosh titujt, mund të ndryshosh layoutin, mund të shtosh slide, mund të ndryshosh temën dhe shumë e shumë opsione të tjera, siç është formatet ndryshme të layoutit, siç mund të kemi tema të ndryshme, apo transition të ndryshëm, apo dhe backgrounde. Pra mund të punojmë njësoj si kur punonim me PowerPoint. E njëjta gjë, këtë prezentim mund të riemërojmë, mund të downloadojmë, mund të prezentojmë nga fillimi, mund të komentojmë, të lëmë në komentin tonë, për shembull nuk më pëlqen backgroundi, rregulloje, dhe mund ta bëjmë share me dy mënyrat që i shpjeguam. Përmes një emaili ose copy link. Çfarë mund të shtojmë tjetër? Google Form, formular nga fillimi ose sipas template-it, vizatime, maps dhe Google Slides. Google Slides është shumë i mirë, pasi Google Slides është pala shumë si kur ne të ndërtonim një webpage tonin. Diferenca vetme është që ky webpage mund të aksesohet vetëm në sites.google.com dhe njëkohësisht mund të ndahet me të tjerë dhe të publikohet, pra ti mund të shohësh këtë nëse ke dhe personat tjerë që e shohin. Pse ne intereson një Google Sites? Fillimisht ne intereson pasi ne mund të punojmë guideline-et e një pune të caktuar ose një departamenti të caktuar si kur të ishin në një webpage të vetëm. Mund të vendosim një titull dhe njëkohësisht mund të bëjmë shtim informacioni për të shpjeguar eksperiencën tonë të punës. Tek dikush tjetër mund të bëjmë prezentime apo akoma dhe template të një website-i se si do dukej po të ekzistonte me të vërtetë. Pra, Google Sites na ndihmon të kemi një site të tërë për departamentin tonë në punë apo dhe të krijojmë një site i cili mund të na interesojë për formatet ndryshme për punë në ekip apo dhe si sample për një website të ri.
Gjithashtu ka dhe shumë aplikacione tjera që cilat mund t'i shtoni në Google Drive. Po të kërkoni, mund të shtoni aplikacione që lidhen me diagramat për programuesit, me Nearpad, me Screencastify, Google Apps Script, DocuSign, e shumë të tjera. Si që pam, Google Drive ka shumë funksionalitete. Dhe, përveç të gjithë të tjerave, ka 15 giga memorie vetëm për ne, e cila mund të përdoret në mënyrën më të mirë të mundshme dhe t'i themi përfundimisht stop ndarjes dokumentave me e-maile apo punimit në dokumenta të ndryshëm brenda një ekipi. Uroj që videoja t'ju ketë pëlqyer. Nëse keni ndonjë pyetje, mund të na shkruani në komentin më poshtë dhe nëse keni ndonjë risi që doni të ndani, gjithashtu mos hezitoni për ta ndarë atë me ne, pasi e shikon kështu i gjithë komuniteti i njerëzve që ndjekin më sofalas. Shihemi në videon e radhës. Mos harroni të na bëni subscribe dhe like videos për videot e tjera më të bukura. Mirëpafshim.